për drejt në Imar është kreu i Omonias, për Imarën Fredi Bejleri do të pyesim për vizitën e kryeministrit grek Mitsotakis të njëjtën në jug të Shqipërisë, në Imar, në Dropull dhe zona të tjera të minoritetit. Përshëndetje zoti Bejleri. Përshëndetje. Mirëdita. Atëherë në të njëjtën mbrin kryeministri grek ishte parashikuar më herët vizita ku mbriti gjatë samitit në Tiranë, por për shkak të motit besoi apo për shkak të agjendës u shty për të njëjtën. Agenda takim u shtyp për drejtën për shkak të motit nga informacionit që kam unë edhe nga mbindja. Atëherë të njëjtën, çfarë ore do të mbri kryeministri grek, kush do e shoqëroj atë dhe ku do të jenë takimet? Unë nuk di gjithë agendën e kryeministrit se zyra e tij nuk ka bërë akoma një prononcim publik. E di që në Imar do jetë rreth orës 9:30 në mëngjes. Do vizitoj shkollën Omiro, shkollën greke, kishën edhe do bashkëvizitoj me gjyqtarët e zyrat të Omonias të sheshi në shpilet të qendra. Çfarë pritet në këtë vizitë, zoti Bejleri, cila do tjetë tematika dhe qëllimi që kryet kjo vizit? Zoti Mitsotakis vjen për të vizituar bashkëkomësit e vetë, të jemi në prag Krishtlindjes, do i urojmë njëri tjetër për Krishtlindjen, do e themi problematika tona, do na vizitoj, do jetë një çast i gëzuar, është një vizit historike për Imarën, është e parë që një kryeministër grek në historinë e Imarës e viziton. Pra, problemet janë. Kjo është era e parë që një kryeministër vetëm Mitsotakis ka mbritur. Domethënë pritet mbri. Është era e parë në historinë e Imarës e të marrëdhënieve të dy shteteve që një kryeministër grek vjen në Imar. Ndërkohë, flitet... Po, zotë Bejleri, flitet se do të shoqëroj në disa takime edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Keni informacion për këtë? Nuk kam ndonjë informacion, nuk e di se në qofë se do jetë zotë Rama në Imar apo jo, po të vijë është i mirë pritur, do ishte mirë për ne të vinte. Pra, komuniteti po, grek i zonës e mirë pret, kryeministrin grek, zotë Bejleri, apo jo? E mirë pret, besoj se njerëzit do dalin të gjithë në shesh, si që thash është një ditë historike, zoti Mitsotaki e kështë premtuar para 2 vjetësh, ban premtimin që kështë dhenë, për ne është një gjë shumë e mirë, do ishte mirë të vindet e zoti Rama, nuk e di agentën e ti, nuk e di që do vijë apo jo. Nga na juaj, çfarë do t'i parashtroni si komunitet kryeministrit Mitsotakis? Ato që kemi parashtuar dhe në takimet që kemi patur vazhdimisht, problemi kryesor në Imar është problemi pronës. Prona e ushmarë qytetarëve, minoritarëve i Mariot, që vitet 60 deri sot 2022, akoma ata nuk gëzojnë pronën e tyre, sepse qeveria në vazhdimsi, po kryesisht qeveria sot me shqiptare, ka një agjend tjetër dhe nuk do agjenda e saj thotë që banorat vendes të marrin sa më pak nga prona e të parëve të tyre. Problemi tjetër, po? Problemi tjetër që do i flasim është zbatimi i ligjit për mbrojtjen e minoritetit, zbatimi i konventës kuadër të Këshillit të Evropës për vetë deklarimin e qytetarëve, se për sa i përket etnisë dhe fes. Ndërkohë përveç Imarës do vizitoj dhe Dropullin, çfarë pritet tjetër? Finiqi. Do kalojnë nga bashkia Finiqi, do kalojnë në Livadia dhe në bashkinë Dropullin në Dërviçan. Vizita do tjetë disa orëshe, një ditore, pra për një ditë dhe në pas kryeministri do të largohet apo? Për një mesadi unë, për një do jetë një ditore, pastaj do vej për pushimet e Krishtlindjeve prapë në Epir në Konica. E qua në Epir. Gjithsesi, zoti Bejleri, duke... Epir kyet është emri zyrtar. Po, po. Duke unisur... Janina, Konica... Duke unisur nga vizita e kryeministrit të Greqisë Mitsotakis, a shikoni se ka ndryshuar marrëdhëniet mes shtetit shqiptar edhe qeverisë greke apo shtetit grek, duke parë edhe takimet e shpeshta mes dy kryeministrave, mes zotit Mitsotakis dhe zotit Rama. Po ta shohim nga këndvështrimi politik, duket se ka një afërsi, le të themi, të marrëdhënieve, qoftë edhe personale, duke u nisur edhe nga marrëdhëniet e mbashme të zotit Rama me ish kryeministrin Ciprës. Ne jemi të gëzuar, të kënaqur edhe krenar, që Grekia luaj një rol protagonist për antarësimin e Shqipërisë në BE. Ne jemi të parët që duam marrëdhënie të mira me dy shteteve, dhe dy qeverive,
Po duhet të jemi dhe ne pjesë, do kishte sens për ne, në qoftë se zgjidheshin dhe disa nga problemet tona në kuadër të marrëdhënieve të dy shteteve që po përmirësohen dy ditës. Për të mësuar më shumë, zoti Beleri, sa mund të jetë komuniteti minoritar grek që jeton në këtë zonë që do të vizitohen edhe nga kryeministri i Greqisë? Nuk kam shifra të sakta dhe nuk mund të them me saktësi. Po në i markë, unë jam kryetare mëni që pretendoj të përfaqësoj ata, besoj se i marriot të regjistruar në bashkinë e i marë që ndihen vetën greke dhe që në institucionet greke, dhe ato që janë vetë deklaruar si të etnisë greke, janë mbi 20.000. Zotë Beleri, do të kandidonin zgjedhjet e ardhshme lokale për i marën? Pres vendimet e këshillit kombëtar të Omonit dhe të PBDN-shit, po dua të jem kandidati dhe besoj se do jem kandidati opozitës bashkuar për bashkinë i madh. Pra do jeni me signin e opozitës, pra në kraun e Partisë Demokratike? Po, si që është thënë edhe në media, opozita e ka lënë të lirë të PBDN-shit për bashkinë i madh. Do mblidhet këshilli përgjithshëm i PBDN-shit dhe Omonit dhe do vendosë si do jetë kandidati. Unë do jem kandidat për të marrë miratimin e këshillit të përgjithshëm të Omonias e të PBDN-shit. Pra do jeni përballë zotit Goro në zgjedhjet e ardhshme, sipas gjasave, sepse ende s'është zyrtarizuar. Nuk e di, do jem përballë zotit Goro, por cili do që të jetë kandidati përballë duhet të bëjë një garë e ndershme, një garë e mirë në kuadër demokratik. Cili do kandidat është i mirë pritur, dhe në gjofë se është zoti Goro, të juroj një në fushat të mbarë. Mirë, falemderit, zoti Beleri. Punë të mbarë. Ishi me kreun e Omonias në Himarë, Fredi Beleri, cili na foli për vizitën për herë të parë, një kryeministër grek viziton në Himarën, pra minoritetin, pjesë minoritetit grek në Himarë, por edhe në zonë e dropët aty ku është pjesa kryesore dhe në finiq e minoritetit grek. Është një vizit që pritet me mjaft interes nga ky komunitet dhe duhet theksuar se fritet se Mitsotakis në disa nga takimet ndoshta në Himarë, në jug të vendit, do ta besojë në Himarë, ndoshta të jetë në Himarë edhe kryeministri Rama, duke qënë që bashkia Himarës është më ndryshe nga pjesa e Dropullit, ku është pothuajse i përqendruar i tërë komuniteti grek është në pjesën e Dropullit dhe Finiqit, ndërsa në Himar kuptohet që ka shumë pak, por pritet me interes. Por gjithsesi, ne do të kemi të tjera informacione në lidhje me këtë vizit, ndërsa në këto momente do të shkojmë në një ndërprerje shkurtër publicitare që ndroni me ne.